Edhepse na preke në një plak të hapur që është kadastra e Durrësit, por jam i bindur që një ligj special kundër krimit të organizuar dhe masat speciale kundër KÇK-s do të shirojnë përfundimisht edhe kadastrën e Durrësit, do të shirojnë edhe të gjitha kadastrat e Shqipërisë nga rrëfimi kriminal që ka nisur prej shumë e shumë vitesh dhe që ne kemi arritur ta çajmë vetëm pjesërisht, sidomos në zonat që kanë interes zhvillimi turistik, aty ku krimi organizuar përpiqet të shplajë parat e pista. Por nuk do të vikëzojnë. Nuk do të vikëzojnë.